Tani rikthejmë vëmendjen tek fjala e Perëndisë se mbalëm ato që unë shoh duke tjetër. Në fakt nuk kam një PowerPoint siç e kam zakonisht. Por mesazhi që ne do të shikojmë së bashku sot e gjithë Bibla, çfarë kërkon Perëndia nga ne. Bibla në fakt ka qenë subjekti shumë opinioneve të ndryshme. Nuk e di në fakt çfarë opinioni keni ju për Biblën. Por filozofi i madh Volteri parashikoi që Bibla do të zhdukej si libër brenda 100 viteve. Ai ka thënë këtë në shekullin 18 përpara se më shumë se sa 200 vjetësh. Dhe kur ai jetonte në fakt nuk kishte një lloj skepticizmi të madh në lidhje me Biblën, por ai ishte shumë i guximshëm dhe tha që Bibla do të zhdukej për 100 vjet. Por ky lloj skepticizmi në fakt u bë edhe më i madh në shekullin 19, një historian tjetër shkruan: nga shekulli 19, perëndimorët ishin tashmë më të sigurt që atomet ekzistojnë se sa ishin të sigurt për ndonjë gjë të veçantë që Bibla flet. Ndërsa një fjalor i fjalëve të huaja botuar nga ish bashkimi sovjetik rreth 65 vjet më parë e përcakton Biblën në këtë mënyrë, që ngjason fakt bot kuptimi tonë që ne jemi rritur një pjesë prej nesh jemi rritur gjatë kohës së komunizmit, edhe përkufizimi për Biblën ishte ky: një koleksion i legjendave të ndryshme në mënyrë reciproke kontradiktore dhe shkruar në kohë të ndryshme dhe plot me gabime historike e mbajtur nga kisha si një libër i shenjtë. Por në një njëjtën kohë ka edhe shumë njerëz të tjerë gjatë historisë që kanë pasur në fakt një vlerësim tepër të lartë në lidhje me Biblën. Për shembull, në shekullin e 4, peshkopi i Milanos Ambros e përshkroi Biblën në mënyrë mjaft të bukur dhe ai thotë kështu: ashtu si në parajs Perëndia ecën në shkrimin e shenjtë duke kërkuar njeriu. Pastaj një filozof i njohur, Immanuel Kant, ka shkruar: një rresht i vetëm në Bibël më ka ngushëlluar mua më shumë se të gjithë librat që kam lexuar. Një rresht ka qenë më shumë ngushëllim për mua se sa gjithë librat e tjerë thotë që kam lexuar. Pastaj një shkruas fjalori, Webster, ka thënë për Biblën: më vjen keq për njeriu që nuk gjen ndonjë pasuri të madhe mendimi në të dhe parimeve për të jetuar. Pastaj Abraham Lincoln, një ndër personat më të njohur të Amerikës, ka thënë: dhurata më e madhe që Perëndia i ka dhënë njeriu. Dhe gjithashtu ai shton në tutje duke thënë: pa atë nuk mund të njohim të drejtën nga gabuarat. Pastaj një president tjetër amerikan, Theodore Roosevelt, ka thënë: një njohje e mirë e Biblës është më mirë se sa një arsimim në universitet. Pra do të vlejë më shumë. Pastaj një autor tjetër, një studiues i njohur i Biblës dhe i greqishtës, Robertson, dëshmoi kështu: jepi një njeriu një Bibël, një mendje të hapur, një ndërgjegje të pasur që punon mirë dhe do ta kesh të vështirë ta mbash atë nga të qenurit baptistë, ka fjalën nga qenuri i krishterë. Ka atë tipikën e tij, domethënë që i përket, por më një krishterë baptist. Tani, disa njerëz nga ana tjetër mendojnë se kanë një besim të madh te Biblës dhe megjithatë sinqeriteti i tyre nuk do të thotë që me të vërtetë ata e kuptojnë Biblën. Në fakt, para 100 vjetësh ose më shumë se 100 vjetësh, mbreti Meliku i dytë i perëndorisë së Etiopisë bëri diçka të veçantë në lidhje me Biblën. Ai kishte një besim të madh, tepër të madh fakt te Bibla. Kur do herë që ndjehej sëmur, griste disa fletë nga Bibla dhe i hante ato. Dhe besonte që duke i ngrënë ato do të shërojë. Kjo ishte në fakt një praktikë rregullt, edhe Bibla gjithmonë ai hante, gjithmonë Bibla shkonte në drejt mbarimit, gris. Edhe ishte një mënyrë rregullt që ai kishte, domethënë kishte shpikur atë ilaçin e veçantë. Por në një nga ato smundje të veçanta mësoi një ishemi, në fakt një goditje në tru, edhe në jetor të vitit 1913, kur ai filloi të ndjehej mjaft të smur, i kërkoi një prej shërbëtorëve të tij që t'i griste gjithë fletët e parës mbretërve dhe dytës mbretërve. Edhe që ja jepte një pas një këto fleta. Dhe në fakt ai vdiq përpara se të mbaronte dytën e mbretërve.
Nuk e di nëse është mënyra e duhur për të besuar te Bibla. Paktën ky mbret zbuloi që unë nuk e kam provuar, nuk mund të them që ju bën mirë apo ju bën keq nëse e hani në këtë mënyrë, por nuk është mënyra besoj e duhur çfarë thot Bibla pak. Në një mjek mund t'ju sugjeroj këtë që kemi dy mjek në kish edhe nuk e di pyesni ata nëse kanë ndonjë vlerë. Pavarësisht, nëse e pëlqejmë Biblën apo jo, por e sigurt është që Bibla megjithatë mbetet një libër popullor. Në fakt është libri më i shitur në botë. Megjithëse është libri më i shitur në botë, nuk i qëndron ai shumë kësaj të vërtetës që është libri më i lexuar në botë. Është libri më i lexuar në botë, por në krahasim me atë sa njerëz e blejnë, sa njerëz e lexojnë. Në fakt të krishterët mund të besojnë që Bibla është fjala e Zotit dhe mund të zotërojnë një kopje. Pra, ne mund të kemi shumë se sa një kopje, në fakt, por çështja është a e lexojmë atë. Dhe nëse e lexojmë, sa e njohim atë, sa e njohim Perëndinë e Biblës. Një ndër dëshirat dhe objektivat që ne kemi si kish, si pleq në fakt për këtë vit, është që të ndihmojmë ju që ndihmojmë pra secilin prej nesh të lexojmë Biblën në mënyrë të rregullt çdo ditë. Pra të gjejmë mënyra se si ne mund të mbrojmë dhe të nxisim njëri tjetrin për ta bërë këtë. Ne në fakt besojmë që një pjesë e anëtarëve ose lexojnë pak, fare pak, në raste ose as pak fare. Edhe ne dëshirojmë fakt që ta njohim sa më mirë fjalën e Perëndisë, të njohim Perëndinë e Fjalës përmes Fjalës. Kështu që mbasi kemi mbaruar fakt studimin e letrës së parë të Romakëve, ne do të studiojmë librin e Fjalës, por para se të shkojmë atje, do të kemi sa 4 mesazhe hyrje. Do të bëjmë një mesazh që është ky i pari i sotëm, një mesazh përmbledhës i gjithë Biblës. Pra çfarë kërkon Perëndia prej nesh, pra çfarë na thotë e gjithë Bibla. Pastaj mesazhi i dytë do të shikojmë përmbledhje mesazhit të librave të dhjatës së vjetër, pastaj mesazhi i tretë përmbledhje mesazhit të dhjatës së re, pra çfarë na mësojnë gjithë librat e dhjatës së re, dhe pastaj mesazhi i katërt është mesazhi i zanafillës, pra një përmbledhje të zanafillës. Ideja është që Bibla ka një mesazh kryesor. Megjithëse është një koleksion librash, pra është një koleksion prej 66 librash, edhe madje përmban njëri prej tyre përmban 150 kompozime që është libri i psalmeve, edhe janë psalme në fakt të mrekullueshme që na shikojnë edhe drejtën e sy. Në fakt këto libra janë të shkruar të paktën nga 30 autorë të ndryshëm, të shpërndarë në një periudhë kohore 1500 vjetësh dhe përfshin pothuajse zhanra nga të gjitha llojet, duke filluar nga historinë, kode ligjesh, parime etike, traktate filozofike, ligjërata, drama, këngë, himne, poema epike, letra zyrtare dhe personale dhe profeci. Pra i gjejmë nga të gjitha llojet e zhanrave që ne kemi në gjuhë. Shkruesit e tyre në fakt janë nga gjithashtu të llojeve të ndryshme. Puna e shkrimit të tyre shtrihet nga koha e lartësisë, që nga koha e Egjiptit deri përtej lavdisë së shkallëqyeshme të Romës në kohën e Agustinit, nën Agustinit. Megjithëse ne shohim një koleksion të tërë, kaq të madh të librash, autorë të ndryshëm, në kohë të ndryshme, por ky libër ka një diçka të veçantë tepër çuditshme. Edhe në fakt, megjithëse ka një një llojshmëri të madhe, shikojmë që në tërë karakterin e këtij libri, në karakterin e tij të brendshëm, shikojmë që është një dorë e tërë që i drejton të gjithë këta autorë. Pra ky libër që është Bibla, megjithëse është koleksion librash, është ai që i shkruar në një mënyrë të tillë që pothuajse, po nëse do të heqim një libër, do të na sillte neve konfuzion dhe rrëmuj, nuk do të kuptonim asgjë nga fjala e Perëndisë. Është mësuar një njëjta doktrinë nga fillimi deri në fund. Edhe me të vërtetë ky libër në fakt është në tërësinë e vet një qartësi të tillë që asnjë libër tjetër nuk e ka. Kështu që është e vërtetë, domethënë që fjala e Perëndisë është e përbërë nga shumë pjesë, megjithatë është një i tërë, një autor, edhe ky është Perëndia. Edhe siç thotë një autor, shumë llojshmëri të ndryshme në origjinën e këtyre librave dhe megjithatë një kombinim i mrekullueshëm
njërit me një kombinim mrekullueshëm njërit me të tërën. Pra të tërë librat janë në harmoni me të tërë mesazhin kryesor të fjalës së Perëndisë që na tregon neve që ka një autor të vetëm të saj që është Perëndia. Tani, ju vetë nuk e di a keni parë dy libra, nuk mbase janë edhe më shumë se sa dy, por është një libër ose në sakt një volum librash, Shqipëria nga ajri, nga Alket Islami. Sa një pjesë për ju që të keni parë. Këta libra në fakt janë një panoramë në vendit tonë që ai ka bërë fotografime nga lart të vendit tonë dhe na jep neve panorama të mrekullueshme të Bregdetit dhe të maleve. Pamjet nga lart në fakt na shërbejnë neve për ta njohur më mirë vendin tonë, për të shijuar në fakt bukuritë e tij si fushore, Bregdetin, malet, gjithçka. Edhe na japin në fakt pamje të tilla që ne nuk mund t'i shikojmë nëse ne thjesht udhësojmë me makinë. Por janë pamje nga lart, pamje mjaft të mrekullueshme. Po kështu, edhe ky predikim që ne do të shikojmë sot dhe tre predikimet e tjera që vijnë më mbrapa, do të jenë një shikim nga lart, nga një lartësi tepër e madhe për të parë ne bukuritë e mrekullueshme të fjalës së Perëndisë dhe për të na tërhequr neve tek fjala e Perëndisë. Gjithashtu, mund të konsiderojmë gjithashtu dhe fotot që bëhen të të njëjtit vend, pra është një njëjti vend, por bëhet në një harë kohor të ndryshëm, për të parë se çfarë ndryshimesh ndodhin gjatë një harku kohor. Kjo na lejon të shikojmë ndryshimet që ndodhen në disa momente të caktuara të harkut kohor. E njëjta gjë është edhe me leximin e Biblës. Leximi i Biblës ka të njëjtin efekt. Në fakt, sigurisht që Bibla është shumë e shkurtër se sa të gjitha ngjarjet që ajo na jep. Edhe madje mund ta lexojmë neve të tërën, edhe përsëri kohën e cilën ne e lexojmë është shumë e shkurtër në krahasim me kohën që ajo përmban në tërësi. Kështu që edhe kohës në fakt që ajo i është dashur të shkruajë, kohë shumë e gjatë. Kështu që teksti i vetë shkrimit është si thua një sër fotosh të ndryshme në kohë të ndryshme që na ndihmojnë neve për të shpjetuar në harë kohor të shkurtër për atë çfarë Perëndia ka bërë dhe kush është Perëndia dhe na japin në mesazhin e gjithë Biblës. Dhe në fakt përvijimi i historisë që ne do të ndjekim, edhe skica e studimit në fakt ka shumë që ne do të shikojmë është thjesht do të shikojmë historinë e premtimeve që ka bërë Perëndia dhe pastaj do të shikojmë se si Perëndia ka mbajtur premtimet. Në fakt në dhjetën e vjetë do të shikojmë shumë mirë që Perëndia u bën premtime njerëzve të tij dhe pastaj shikojmë në dhjetën e re se si Perëndia i mban këto premtime. Pra edhe një herë, nëse dikush do të bënte një përmbledhje çfarë thot dhjata e vjetër dhe çfarë thot dhjata e re, në dhjetën e vjetër gjejmë premtimin e Perëndisë dhe në dhjetën e re gjejmë përmbushjen e premtimeve të Perëndisë. Kështu që besoj që kjo do të na ndihmojë neve për të parë edhe mesazhin e tërësor të gjithë Biblës. Pra ky mesazh, edhe ose më saktë ky studim do të na ndihmojë të shikojmë neve se sa i rëndësishëm është mesazhi i Perëndisë që ai ka për ne në dhjetën e vjetër dhe në dhjetën e re për të parë se kush është Perëndia dhe për të parë çfarë ai ka bërë. Dhe unë shpresoj që ndërkohë që ne do të shikojmë këtë, do të ketë një efekt tek ne, domethënë do të na prek neve ose ne do të prekemi prej saj. Do të kapim mesazhin e saj ose mesazhi i saj do të na prek neve. Siç thot Martin Luther, ose siç ka thënë Martin Luther, Bibla është e gjallë, më flet, ajo ka këmbë, vrapon pas meje, ajo ka duar, më kap mua. Edhe unë lutem që fjala e Perëndisë, ndërkohë që ne do ta shikojmë në tërësi, do të ketë të ndikim ose më saktë në këtë mënyrë do ta shikojmë neve fjalën e Perëndisë, siç thot Luther, pak siç është ajo në të vërtetë. Le të shikojmë pra në fillim fare premtimin e bërë nga Perëndia, pra mesazhi i dhjetës së vjetër. Pra edhe një herë shumë shkurt, shumë qartë. Çfarë përmban dhjata e vjetër? Dhjata e vjetër përmban premtimet e Perëndisë. Dhjata e re përmban premtimet që ka mbajtur Perëndia. Tani kur lexohet Bibla nuk lexohet fakt si e tërë, pra nuk mund ta arrish ta lexosh të tërën. Por çfarë ndodh? Shpeshherë është që disa e ignorojnë dhjetën e vjetër. Dhe në fakt ne mund të lexojmë dhjetën e vjetër thjesht një histori bukur, për shembull ne mund të fokusohemi te njerëz të mëdhenj si Jozefi, Mojsiu, Davidi, mbasi shikojmë këta si shembuj të mëdhenj gëzimi apo shembuj të mirë për fëmijët se si ndihmojnë fëmijët të jenë të guximshëm.
Dhe ne mund të lexojmë edhe disa, ose mund të kemi disa psalme të preferuara, disa fjalë të urta preferuara, por në tërësi ne injorojmë dhjetën e vjetër. A ndodh kjo në base jemi përtaç, pra nuk jemi aq të fokusuar për ta lexuar fjalën e Perëndisë, përfitojmë sa më shumë prej saj. Tani, lejo të them këtë gjë, që nëse je i krishter, ju e dini mbi zbulesën që na ka dhënë Perëndia, zbulesën e tij të mrekullueshme që na ka dhënë Perëndia në dhjetën e vjetër, dhe që në tërësinë e vet ka në qendër Krishtin, perëndimet që kanë bëjnë me Krishtin dhe që përmbushen në dhjetën e re. Megjithatë, me lejon të them këtë gjë, vëllezër motra, ju lutem më madh. Nëse ne injorojmë dhjetën e vjetër, ne kemi injoruar bazën dhe themelin e dhjetës së re. Pra nëse nuk kuptojmë dhjetën e vjetër, do jetë shumë e vështirë të kuptojmë si duhet dhjetën e re. Konteksti për të kuptuar, në fakt, personin dhe veprën e Jezu Krishtit është pikërisht dhjeta e vjetër. Dhjeta e re, pra kush është Krishti dhe çfarë ai ka bërë, nuk ka kuptim pa dhjetën e vjetër. Puna, për shembull, e krijimit, rebelimi i njerëzimit kundër atij, pasojë e mëkatit që është vdekja, zgjedhja e njerëzve të veçantë nga Perëndia, zbulimi i mëkatit përmes ligjit, historia e popullit të tij, puna e tij mes popujve të tjerë, edhe mund vazhdoj, të gjitha këto janë në dhjetën e vjetër. Dhe këto përbëjnë bazën mbi cilën është ndërtuar mesazhi i dhjetës së re. Krishti erdhi në një moment të caktuar të historisë, të planit të Perëndisë. Kështu që le të marrim për shembull shëmbëtyrat që ne lexojmë tek Ungjilli. Ato shëmbëtyra që Jezusi në fakt tregon tek Ungjilli janë të vështira për të kuptuar, sepse ato shpesh i referohen brapa historisë tek libri i Sanafillës. Pastaj, nëse shikojmë betejat e vazhdueshme gojore që Jezusi ka me farisejt, shpesh herë është lidhur debati në lidhje me ligjin, për kufizimi i ligjit, çfarë është ligji, çfarë qëllimi ka ligji. Pastaj letrat janë të ndërtuara mbi dhjetën e vjetër. Gjithë ajo çfarë përmbajnë letrat që ne lexojmë, shpesh herë janë të pa kuptueshme për ne, sepse nuk kemi ato njohurinë e dur të dhjetës së vjetër. Pra për të kuptuar qëllimin e Perëndisë në histori, për të kuptuar radhjen e ngjarjeve historike, duhet të kthehemi pikërisht te fillimi. Nëse ne mund të kuptojmë më mirë edhe një herë dhjetën e vjetër, ne do të kuptojmë më mirë punën shpëtuese të Perëndisë në tërësi dhe në jetën tonë dhe përmes nesh. Do të kuptojmë më mirë kush është Jezu Krishti, do të kuptojmë më mirë krishterimin, do të kuptojmë më mirë Perëndinë, do të kuptojmë më mirë edhe veten tonë. Kështu që është shumë e rëndësishme që ne të lexojmë fjalën dhjetën e vjetër. Brenda dhjetës së vjetër, në fakt së pari do të konsiderojmë këto gjëra, tre gjëra kryesore. Një histori e veçantë. Pra, dhjeta e vjetër ndrahet, nëse mund ta ndajmë në tre komponentë kryesorë. Përmban një histori të caktuar, pra Bibla është një histori e caktuar. Pastaj do të shikojmë pasionin e Perëndisë për shenjtë të ri dhe së treti do të vëzhgojmë premtimin e shpresës së dhjetës së vjetër. Në fakt ne do të shikojmë sa do të na lejojë koha, sepse unë në fakt kam goxha më shumë shtime se zakonisht, por mbase kur vim të dhjeta e re do të bëjmë një ecje më të shpejtë, por meqë është rëndësishme të kuptuarit e dhjetës së vjetër, që e lidhet me të kuptuarin që do na ndihmojnë të kuptuarin e dhjetës së re, le të shpenzojmë pak më shumë, ju lutem, kohë në lidhje me mesazhin e dhjetës së vjetër. Le të kuptojmë së pari që dhjeta e vjetër është një histori e veçantë. Nuk është për të habitur që Bibla pikërisht fillon me këto fjalë, që besoj se cili prej nesh i di. Në fillim Perëndia krijoi qiejt dhe tokën, Sanafilla 1:1. Këtu nis fakt historia e gjithë historisë. Sepse çfarë? Nuk kemi asgjë dhe krejt papritur kemi gjithçka. Apo jo? Në fillim thotë është vetëm Perëndia dhe pastaj krijoi gjithçka. Pra duhet të kuptojmë që Bibla nuk është thjesht një libër këshillash të mira fetare dhe parime teologjike. Bibla është një histori e shkruar brenda vetë historisë reale të gjithë njerëzimit. Ajo është një sagë, një epik historike, pra dhe ngjarjet në dhjetën e vjetër në fakt janë tepër manitshme, domethënë tepër të mrekullueshme, që ne t'i lëm pa i lexuar ato. Në vargun e parë të Biblës, historia pikërisht fillon pra me këtë ngjarje më të madhe, që thash, nuk ka asgjë dhe krejt papritur, krijohet qielli dhe toka, ka gjithçka. Ndërsa lexojmë pastaj me tutje, ka akoma më shumë. Ne kemi krijimin e parë, krijimin pra gjërave që janë pa jetë dhe pastaj çfarë kemi? Kemi krijimin e njerëzit.
fakt vjen që janë kafshët dhe pastaj krijimin e njeriu. Njeriu që është kurora e krijimit të Perëndisë, që është që krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë. Pastaj kemi kopshtin e Edenit dhe pastaj kemi rënien e njeriu të mëkatit. Të gjitha këto ndodhen në 3 kapitujt e parë të Zanafillës. Disa në fakt i kanë quajtur kapitullin 3 të Zanafillës, ku Adami dhe Eva mëkatuan, kapitull më të rëndësishëm të Biblës. Nëse ne heqim kapitullin 3 të Zanafillës, në fakt e gjithë Bibla nuk ka kuptim. Çfarë ka ndodhur? Se Perëndia duhet të dërgojë një shpëtimtar. Pasi Adami dhe Eva mëkatojnë, çfarë shohim? Shohim Kainin që vret Abelin. Pastaj me tutje, çfarë shikojmë? Njerëzimi degeneron fare. Dhe më në fund Perëndia thot boll dhe i gjykon botën me përmbytje duke shpëtuar vetëm njëri të drejtë, dhe ky është Noa dhe familja e tij, dhe do ta sqarojmë ne veç domethënë me njërin të drejtë, jo në kuptimin që ne referohemi shpesh. Por kur shkojmë te Zanafilla do të sqarojmë çfarë do thotë që Noa u ishte njëri i drejtë. Pastaj brezat që vinë pas Noes nuk janë akoma nuk janë më të mira. Menjëherë njerëzimin e shikojmë që rebelon përsëri ndaj Perëndisë tek kulla Babelit. Dhe këtë Perëndia çfarë bën? I shpërndan të gjithë njerëzit në sipërfaqen e tokës në ngatron gjuhët e tyre. Pastaj themelohet, ose në fakt, pastaj shikojmë premtimin e Perëndisë, një fillim i krejtësisht histori dhe se si Perëndia tregon besnikërinë e tij në thirrjen e një personi të veçantë, Abrahamit, dhe familjes së tij, me anë të cilit ai thotë do të bekojë të gjithë botën, gjithë familjet e tokës. Edhe në fakt pas një prosperiteti të shkurtër, pasardhësit e Abrahamit përfundojnë, domethënë që në fakt më vonë njihen Izrael, përfundojnë në skllavërinë e Egjipt. Pastaj vjen eksodi ku Mojsiu është ai që Perëndia thirrë dhe që drejton Izraelin jashtë Egjiptit. Pastaj Izraeli merr ligjin e Perëndisë. Pastaj njerëzit hynë në tokën e premtuar, por shikojmë historinë në një shikim të shpejtë. Për një kohë të shkurtër ato shikojmë që sundohen nga disa gjyqtarë, pastaj kemi fillimin e mbretërisë, kemi 2 mbretërit më të njohur gjatë kësaj periudhe që janë Davidi dhe Solomoni, që janë pika më kulminante e gjithë historisë së Vjatës së Vjetë ose mbretërisë. Solomoni ndërtoi tempullin ku u vendos arka e beslidhjes. Dhe ajo pastaj funksionon si qendra e adhurimit të Izraelit. Pra këtu i vinte adhuronte Izraeli. Pastaj në një kohë të shkurtër pas vdekjes së Solomonit, çfarë shikojmë është që mbretëria ndahet në 2 mbretëri. Mbretëria e Veriut dhe mbretëria e Jugut, që quhet në fakt Izraeli dhe Juda. Pastaj shikojmë idhujtarinë në rritje të Izraelit dhe që kjo e çon pastaj në çfarë? E çon Izraelin në shkatrim të plot nga Babilonia. Pastaj nga Asiria, falni, që është mbretëria e Veriut. Pastaj më vonë gjithashtu edhe Juda dëgjeron derisa shkatrohet nga Babilonia. Ata që jetojnë pastaj çfarë ndodh? Ata përfundojnë në mërgim në Babiloni, ku mbeten atje për 70 vjet. Dhe mbas kësaj periudhe, pra kjo mbetje e vogël, kthehet në Jeruzalem dhe ata rindërtojnë tempullin, edhe megjithëse Izraeli nuk e fitoi më kurrë lavdinë e tij që kishte pasur në kohën e Davidit dhe Solomonit. Dhe kjo është gjithë historia e Vjatës së Vjetër. Përse që i kanë ndihmuar, pra është histori nga lart. Histori shumë e shpejtë. Pra gjërat kryesore, kur shikon nga lart, shikon ato pikat më kulminante, pra nuk shikon se kur ka shpinë Genci ose kur ka shpinë Beni, ose Franci. Shikon gjërat tepër të mëdha. Tani, nëse hapim Biblën, shikojmë për mbajtjen e Vjatës së Vjetër, do të shikojmë që kjo histori nuk tregohet në një libër të vetë. Pra unë u dhash tërë këtë histori, në fakt gjithë kjo histori na jepet neve në 39 libra më të vegjël. Në 5 librat e parë çfarë shikojmë? Shikojmë janë 5 librat e parë tregimor sipas përmbajtjes së Vjatës së Vjetër. Domethënë që në fakt janë 5 librat e parë. Janë librat e 5 librat e pastaj vijnë librat kryesorë që vinë më mbrapa, janë Jobi, Psalmet, sepse nëse gabim fjalë të urta, predikusi dhe kënga e këngëve, që fokusohen më shumë te përvojat njerëzore në lidhje me Perëndinë. Këto libra në tërësi janë faktikisht koleksione që flasin për tërë periudhën e historisë së Vjatës së Vjetër dhe kanë të bëjnë me literaturën e urtësisë, poemave devocionale dhe nga ana tjetër të liturgjisë ceremonale që ka të bëjnë me tempullin. Pra, gjithë këto libra përfshin gjithë këto kohë me përvojat e njerëzve të Perëndisë në të gjitha këto fusha.
Pastaj, pas këngës së këngëve, do të gjejmë 17 libra duke filluar nga Isaia, duke mbaruar me Malakin. Dhe këto janë profetët. Tani, nëse 17 librat e parë faktikisht përshkruajnë historinë e Izraelit dhe grupi librave në mes përshkruajnë atë përvojën e popullit të Perëndisë, njerëzve të Perëndisë, pjesa e fundit përshkruan në fakt komentimin e vetë Perëndisë në lidhje me historinë e Izraelit. Pra nëse edhe një herë, si do llojmë, 17 librat e parë, librat e mesit, librat e fundit. Pra kemi historinë, kemi përvojën e njerëzve të Perëndisë dhe kemi vetë komentimin e Perëndisë që na jep ai neve përmes profetëve. Kështu që dhjata e vjetër sjellë na jep një zbulesë të qartë dhe konkrete të Perëndisë për njerëzit e tij dhe na është dhënë fakt përmes autorëve të tij në zhanra të ndryshme, në një kohë shtrirë kohore të ndryshme në periudha të ndryshme. Kështu që çfarë ne shikojmë është që Perëndia në një mënyrë krejtësisht madhështore ka zbuluar veten e tij, kush është ai dhe çfarë ka bërë dhe çfarë po bën dhe çfarë do të bëjë. Tani, nuk e di për ju, po besoj se një prej nesh ka asur këtë përvojë. Nuk e di, nëse ju jeni punëmarrës, për shembull, ju jeni dashur merrni dikën punë. Edhe kur e keni marrë një person në punë, ju keni marrë një rezume për këtë person. Po imagjinoni se sa e vështirë, nëse ju jeni vetë që merrni dikën punë ose ju jeni duke shkuar për të marrë diku punë dhe e gjithë edhe ju e përmblidhet në një flet. Apo jo, sa e vështirë është vendosisht faktikisht për një person të marrësh një vendim, ose ta marrësh punë apo jo, thjesht nga një flet rezume, që quhet CV ndryshe. Apo jo. Ose ju ta përmblidhni jetën tuaj, ose kush jeni dhe çfarë keni bërë. Tani, megjithatë, e vërteta është që shumë më e ndryshe kur e takon një person të flet me të, e shikon se kush është dhe domethënë ke një ndjenjë tjetër në lidhje me personin, apo jo. Kështu që tani në dhjetën e vjetë Perëndia na jep në fakt neve më shumë se sa një rezume të thjeshtë. Ai na jep një dokumentim se si ai veproi me njerëzit e tij. Ai na tregon neve se si trajtoi njerëzit e tij. Ai na tregon domethënë të gjitha këto në një shtrirë kohore të gjatë. Ne shohim pra në tërësi kush është Perëndia dhe çfarë ai po bën. Dhe kjo na sjell tani në faktikisht na sjell te gjoja e dytë në lidhje me dhjetën e vjetër, nëse duam të kuptojmë mesazhin e Biblës. Pra kemi parë historinë e dhjetës së të vjetër. Pra çfarë ajo përmban. Tani, le të shikojmë një pasion për shenjtëri, pra kush është Perëndia. Në fakt dhjeta e vjetër na paraqet neve jo të një histori të veçantë të Izraelit, por na tregon neve, na prezanton neve kush është ky Perëndi. Na tregon pasionin e tij të madh për shenjtërinë, ashtu për shenjtëri. Në fakt, shumë njerëz e lidhin dhjetën e vjetër ose kur flasin lidhje me dhjetën e vjetër, e flasin për Perëndinë e dhjetës së vjetër, flasin për një Perëndi të zemëruar. Madje ata mendojnë se ky Perëndi i dhjetës së vjetër është një Perëndi i padrejtë. Nuk e di a keni hasur ju ndonjëherë, por kjo është një mendim mes krishterëve ungjillor, pra nuk po flasim për njerëz do si do. Por asgjë në fakt nuk mund të jetë më shumë se sa kjo gjë e pavërtetë. Kur Perëndia zemërohet në dhjetën e vjetër, mund të jemi të sigurt që nuk është për një kapriço. Një kapriço, si thosh, tiranike. Perëndia është i përkushtuar ndaj shenjtërisë së tij dhe karakterit të tij dhe ndaj beslidhjes së tij me popullin e tij. Perëndia është i shenjtë. Mëkati është burimi që nxit zemërimin e Perëndisë dhe është mëkati që në fakt në thelb çfarë është mëkati? Është që mëkati i vjedh Perëndisë lavdinë e tij. Dhe në fakt thyen beslidhjen e Perëndisë, që shkel urdhërimet e tij. Çfarë duam të themi tani me fjalën beslidhje? Ne shpesh e përdorim fjalën beslidhje kur festojmë për shembull si sot do ta festojmë në darkën e Zotit. E referohemi beslidhjes së dhjatës së re. E referohemi që Jezusi kur derdhi gjakun e tij, Jezusi thotë ai kjo kup është beslidhja e re në gjakun tim. Pra gjua në fakt që Jezusi përdor për beslidhje nuk është një gjuhë tipike kështu e ftohtë edhe ligjore, po flasim thjesht një marrëveshje, një beslidhje. Por në fakt Jezusi merr nga gjuha e dhjatës së vjetër që flet në tërësi për beslidhjen e Perëndisë me popullin e tij, flet për një marrëdhënie reale dhe vërtetë të Perëndisë me popullin e tij. Pra një beslidhje që është një beslidhje përkushtimi, bese, dashurie dhe kujdesi
Dhe që Perëndia shikojmë që bën një sër beslidhjesh në dhjetën e vjetër. Edhe shikojmë beslidhjen që bëri me Abrahamin, me Mojsiun dhe beslidhjet e tjera. Tani edhe një herë duhet të kthej vëmendjen tek gjëra kryesore që na shfaqet në lidhje me Perëndinë në dhjetën e vjetër. Pasionin që ka Perëndia për shenjtërinë dhe karakterin e tij dhe për popullin e tij që jetojë një jetë të shenjtë në përputhje me fjalën e tij. Pra kur si vepron Perëndia kur ai i shkelet beslidhja e tij, kur shkelet marrëdhënia e tij e beslidhjes me veten e tij. Edhe kushtet në fakt e marrëdhënies ishin përcaktuar në ligjin e Mojsiut që ajo kishte dhënë Mojsiut. Edhe që në fakt ligji është zbulimi i karakterit të tij të shenjtë. Kështu që mund ta përkufizojmë mëkatin. Si mund ta përkufizojmë mëkatin? Pra çfarë është mëkati? Mëkati është shkelja e ligjit të tij të shenjtë. Por jo vetëm kaq. Është shkelje e beslidhjes së Perëndisë, pra shkelësh besën që ka dhënë Perëndisë. Do thotë thyrja e marrëdhënies me Perëndinë dhe në nivelin më të thellë, në fakt, në nivelin më të thellë, dini çfarë është mëkati? Mëkati është shpërfillje e shenjtërisë Perëndisë. Kështu që ana e paraqet dhjata e vjetër Perëndinë të zemëruar, po, na e paraqet dhjata e vjetër Perëndinë të zemëruar. Por ai është një Perëndi që është zemëruar sistemin e në shqip fiks fare, sepse ai nuk është një Perëndi që është indiferent ndaj mëkatit. Perëndia nuk është indiferent ndaj mëkatit, siç ne mund të mendojmë. Edhe njëkohësisht edhe dhimbjes dhe vuajtjes që shkakton mëkati. Kështu që kur vinte dhjata e re, pra ashtu si në dhjatën e vjetër, çfarë mësojmë? Pra dhjata e vjetër, dhjata e re me fjalë tjera, çfarë mëson? Mëson që çdo njeri është mëkatar dhe asnjë nuk mund të vër ose vetëm rregull, ose asnjë nuk mund të zgjidh problemin e mëkatit. Mëkati kërkon në fakt një farë ndreqjeje. Por si mund të bëhet ndreqja? Perëndia është i shenjtë. Perëndia është i drejtë dhe drejtësia e tij duhet në vend, duhet vinë në vend. Drejtësia e tij duhet të restaurohet. Edhe kjo mund të restaurohet vetëm kur Perëndia vën drejtësinë e tij ose merr atë çfarë duhet bërë, ose më saktë dënohet personi që ka shkelur në mënyrë të ligjin e tij, pra kushtet që ai ka dhënë në fakt në ligjin e tij që i ka dhënë Mojsiu. Kështu që mëkatari duhet dënuar. Pra edhe një herë duhet të kuptojmë qartë. Të kuptuarit mesazhit të dhjetës së vjetër në ndihmonin të kuptojnë që Perëndia është i shenjtë dhe nëse është shkelur drejtësia e tij, mëkatari duhet dënuar. Pra, ose, në fakt, duhet një farë shlyerje dhe kjo është shpresa jonë e vetme. Çfarë është shlyerja? Në fakt, shlyerja është një, ose kur flasim për shlyerje, kur bëhet një ofertë shlyerje, çfarë bën shlyerja? Shlyerja sjell në pajtim dy palë që janë në armiqësi ose në kundërshtim me njëra tjetrën. Populli i Izraelit nuk është i vetmi popull në fakt në lindjen e mesme që fliste për nevojën e shlyerjes përpara Perëndisë. Por ideja e fashitjes së zemërimit të një hyjnie, edhe njëri, megjithëse ishte e zakonshme në lindjen e mesme, përsëri duhet të themi që vetëm dhjata e vjetër vendosi idenë e shlyerjes brenda kontekstit të duhur, pra të një marrëdhënie beslidhje midis Perëndisë dhe popullit të tij. Pra duhet kuptojmë që shlyerja në dhjatën e vjetër është e veçantë edhe në një mënyrë tjetër. Ashtu si në shumë kultura, në fakt flasin për flim, por duhet kuptojmë këtë që në Bibël një flim, shlyerje nuk varet nga iniciativa njerëzore. Pra nuk është thjesht që ishte në shumë kultura që duhet të hidhshe në një vend të zjarrt, një gjë shumë të çmuar dhe ky lloj hyjnie në fakt qetësoi. Dhe ne mund të referohem, ose ne mund të referohemi shembull të rozafës apo gojdanave të ndryshme që ne kemi që lidhet me hyjni të ndryshme që duhen të bërë diçka që të qetëson ato se më duhet Perëndia nuk ta bekon. Pra nuk është diçka e tillë. Perëndia i dhjatës së vjetër ose Perëndia e vërtetë. Në dhjatën e vjetër Perëndia flet dhe kjo na tregon që ai duke folur tregon qartë njerëzve të tij se çfarë duhet të bëjnë në mënyrë që të restaurohet marrëdhënia e tyre me Perëndinë, si mund të afrohen atij Perëndisë. Ai pra është që merr iniciativën dhe që i fton ata të vinë tek ai. Edhe ai vetë siguron mënyrën e pajtimit. Fillimi nuk është figura kryesore në fakt e dhjatës së vjetër për të përshkruar shlyerjen, por ama luan një rol kryesor që nga fillimi. Menjëherë pas rënies së njeriu të mëkat, që çfarë shikojmë?
Shikojmë Kainin dhe Abelin që ofruan një flijim. Pastaj, para largimit të Egjiptit para largimit të Izraelit nga Egjipti, çfarë ndodh? Perëndia e udhëzon Izraelin, u thot atyre që duhet të flijonin një qenj 8 metër, dhe me gjakun e këtij qengji duhet të merrnin dhe duhet të lyenin shtalkat e portës, dhe kur fryma e Perëndisë të vinte, do të kalonte mbi shtëpinë e tyre që të mos sillte vdekjen e të pralindur, në fakt që simbolizonte të gjithë familjen. Kështu që në të gjithë këtë çfarë shikojmë? Perëndia është shumë i qartë se cili është qëllimi i flijimit. Flijimet bëhen për të kënaqur kërkesat, për të kënaqur Perëndinë dhe kërkesat e tij të drejta në lidhje me shkeljen e ligjit të tij dhe shenjtërisë të tij. Kështu që Perëndia i thotë Mesihut, kur unë të shikoj gjakun, unë do të kaloj. Pra gjaku është një mënyrë se si, në fakt, largon zemërimin e Perëndisë. Në fakt, gjithashtu do thoya që libri i Levitikut luan një rol tepër të rëndësishëm për ne për të kuptuar lidhjen me këtë, por në mënyrë të veçantë luan një rol tepër të veçantë për kombin e Izraelit, për të kuptuar se si mund të riparojë marrëdhënia e tyre me Perëndinë, përmes një flijimi, përmes flijimit. Në fakt, çdo flijim duhet ishte i vullnetshëm, duhet ishte i kushtueshëm dhe duhet shoqërojë nga rrëfimi i mëkatit në mënyrë që të restaurohej rrëfimi i mëkatit sipas porosive të Perëndisë, pra çfarë ishte shkelur, dhe në këtë mënyrë të restaurojë marrëdhënia me Perëndinë. Dhe çfarë ndodhte? Kemi jetën e një kafshe të pafajshme, të patmet, që ofrohej në vend të një jete të tjetër që kishte mëkatuar, pra në vend të adhuruesit të Perëndisë që ka shkelur udhërimin e Perëndisë, ofrohet në vend të tij. Dakor? Kështu që pyetja që shtrohet është kjo. Pra, kemi një adhurues fajtor që ka shkelur udhërimin e Perëndisë. Pyetja që shtrohet është çfarë lidhje ka një kafshë me fajin e një individi? Në fakt asgjë. Edhe ju mund një farë kuptimi në fjalë tjera asgjë. Pse? Në fakt kafsha thuhet që do të ishte 8 metra. Megjithatë, shlyrja duhet bëhej vetëm përmes gjakut. Vëllezër, ju lutem të ndiqni me vëmendje, sepse kjo do na ndihmojë ne të kuptojmë më mirë, jo vetëm dhjetën e re, por do na ndihmojë të kuptojmë sot atë që festojmë ne, të vlerësojmë atë çfarë Jezusi ka bërë për neve. Perëndia çfarë thot njerëzve? Në fakt Levitiku 17:11 Perëndia u tregon njerëzve që sepse jeta e mishit është në gjak, prandaj ju kam urdhëruar ta vini mbi altar për të bërë shlyrjen për jetën tuaj, sepse është gjaku që bën shlyrjen e fajit për jetën. Pra vini re, Perëndia përdori aktin e flijimit. Pra Perëndia po bën diçka përmes këtij mënyre flijimi që Perëndia kishte vendosur në Izrael për të ngulitur në mendjen e izraelitëve edhe tonën që çfarë? Që flijoi një kafshë pa faj, që nuk ishte bërë asgjë, në vend të fajtorëve për të shlyer fajin e tyre përpara Perëndisë së shenjtë. Gjaku i derdhur mbulonte çfarë do lloj mëkati, që në fakt mëkati i cili shkakton vdekje. Më lejoni të kujtoj që çdo mëkat ka si pasojë vdekjen, ndarjen nga Perëndia. Tani e dim që edhe një herë që në tërësi kjo është ideja e flijimit, dhe ai gjak nuk megjithëse ishte diçka si thua ishte edhe në këto kultura të tjera. Kjo ishte mënyra e restaurimit të marrëdhënies me Perëndinë. Por tani, më lejoni t'ju them këtë gjë që kjo ideja e flijimit dhe mënyrë të veçantë e gjakut nuk është popullore në fakt në lidhje me njerëzit sot. Ndryshe nga flijimet në fakt e këtyre që përmenda, flijimet biblike nuk bëheshin aq shumë si thua që për mirënjohje ose për qetësuar siç e bënin një paganët, por ishte më shumë një adhurues fajtor që vinte në vend drejtësinë e Perëndisë. Flijimet nuk bëheshin aq shumë nga njerëz të paditur, por njerëz të informuar nga Perëndia për të bërë diçka. Në fakt flijimet e paganëve ishte që nuk dinin se çfarë bënin nëse çfarë ndodhte. Pra edhe një herë, çfarë do të kuptojmë? Vim përsëri tek tempulli. Ju të gjithë dini në lidhje me tempullin, cili është qëllimi që Perëndia u dha një tempull Izraelit. Qëllimi i ndërtimit të tempullit ishte për të mësuar gjithashtu ata që mëkati i tyre ndante nga Perëndia. Mënyra se si në tërësi ishte ndërtuar tempulli kishte disa vende, edhe vendi i jashtëm dhe kishte vend ndarës që ishte vendi shumë i shenjtë, ishte përbërë nga katror dhe drejtkëndësh të ndryshëm që kishin në qendër, fakt është vendi shumë të shenjtë. Dhe në të gjithë këtë gjë, mënyra e ndërtimit të tempullit demonstronte që mëkati ndalon hyrjen te Perëndia. Edhe në
fakt ishte një pamje vizuale, një mënyrë konkrete për të parë njerëzit që mëkati na ndan neve nga Perëndia. Ndan njeriu nga krijuesi i tij. Përveç flijimeve, në fakt që ndodhin përgjatë pjesës së jashtme kryeprifti gjithashtu çdo vit, një herë në vit, përmes gjakut ai flijonte, domos ofroi flijimi gjakut për gjithë popullin e Izraelit një herë në vit ai duke hyrë në vendin shumë të shenjtë, siç na tregohet në Levitiku 16. Kjo quhet ndryshe dita e shlyerjes. Megjithatë, vetë fakti që duhet kuptojmë këtë gjë. Megjithatë, vetë fakti që flijimet duhet përsëriteshin vazhdimisht dhe asnjëherë nuk shlyej mëkati. Çdo herë që ato mëkatonin duhet përsëritin përsërit flijimin. Kjo do thotë që flijimi në vetvete nuk ishte gjëja kryesore. Përsëritja e tyre edhe një herë tregon që asnjëherë nuk mund të shlyej mëkati. Dhe njerëzit ishin gjithmonë në mënyrë të vazhdueshme në gjendje mëkatare. Do thotë që ata asnjëherë s'pushonin të mëkatuarin, sepse vazhdonin vazhdimisht të flijonin. Edhe në mënyrë ironike, më dëgjoni pak diçka ironike. E dini cilat ishin flijimet më të efektshme? Në dhjetën e vjetër. Flijimet më të efektshme ishin ato flijime që besonin që flijimet nuk janë të efektshme, nuk kanë vlerë, fund fare. Pra ata dinin që ato do vazhdonin mëkatonin, e dinin që mëkati i tyre nuk do shlyej. Që ata duhet shikonin tek Perëndia dhe te hiri i tij për shpëtimin e tyre, te mëshira e Perëndisë. Pra e vimre e shikojnë problemin këtu. Nëse në fund fare këto flijime, këto derdhje, flijimi këtyre kafshëve të patmeta, të pafajshme, nuk sillte asnjëherë shpëtim, nuk sillte asnjëherë shlyerje e mëkatit, atëherë si mund të shpëtonin njerëzit nga Perëndia dhe nga zemërimi i tij? Pra është një dilemë. Në fakt çdo grup fetar pretendon që duke bërë vepra të mira mund të shkojnë tek Perëndia. Perëndia është tepër i shenjtë dhe Bibla do ta shikojmë te dhjata e vjetër tek Eksodi 34 na tregon këtë qartë, por edhe një herë kjo është gjë e zatë e dhjatës së vjetër. Kjo është gjë e e krishtërimit. Kjo është domethënë këtu qëndron thelbi, këtu qëndron çështja. Pra tek Eksodi 34:6-7 Perëndia thotë kështu: Zoti Perëndia i përjetshëm, i mëshirshëm dhe i dhëmshur, ngadalshëm në zemërim, i pasur në mirësi dhe në besnikëri, që përdor mëshirën për mira njerëz, që fal padrejtësinë, shkeljen dhe mëkatin, por nuk e lë të pandëshkuar fajtorin. Dhe si mund ndodh kjo? Pra dhe njerë, shikoni pak më. Si mundet Perëndia të falë liksin, shkeljen, rebelimin dhe mëkatin? Dhe më thonë, ai është tepër i shenjtë. Tepër i drejtë. E dini, pyetja është aq e vështirë dhe pyetja është aq gjë e fortë sa pyetja është shumë e thjeshtë. Nëse ju mendoni se ja afroheni Perëndisë përmes sepse ju jeni njëri i mirë apo diçka, është sikur ju pretendoni që do t'i afroheni diellit edhe nuk do t'ju shkrijë. Bibla thotë në dhjetën e re që ai është një zjarr konsumues, është më i zjarrt dhe më përvëlues se vetë dielli. Dielli thuan që është 5000 gradë, por shenjtëria e Perëndisë është e tillë që konsumon çdo gjë që nuk është si ai, që nuk është shenjtë si ai. Pra kjo është dilema. Kjo është gjë e zavjetës vjetër. Si mundet edhe një herë një Perëndi i shenjtë, dhe se mëre, duke kemi problemin ne si ungjillor, duke përfshirë edhe mua të parin dhe gjithë kishëm, ne nuk e kuptojmë sa i rënd që është mëkati. Dhe ne pretendojmë që Perëndia thjesht na pranon neve. Nuk e kuptojmë shenjtërinë e madhe të Perëndisë. Duke mos kuptuar shenjtërinë e Perëndisë, nuk kuptojmë mëkatin ton. Duke mos kuptuar mëkatin ton, ne nuk kuptojmë se çfarë ka bërë Perëndia për ne. Ne nuk kuptojmë se çfarë dashurie të madhe që Perëndia ka treguar në kryq për ne. Nuk tregojmë shlyerjen e madhe që Jezusi ka bërë. Pra këtu është problemi më i madh. Kështu që kjo na sjell neve, kjo është gjëja e fundit që do të kuptojmë në lidhje me dhjetën e vjetër dhe është Perëndia që na zbulon këtë dhe do ta mbyllim me këtë. Premtimi i shpresës. Pra cila është shpresa? Pra çfarë është shpresa? Pra si mundet një Perëndi të shenjtë të falë fajtorët, mëkatarët, rebeluesit e tij? Ne do t'i falshim. Më falni një sekond, ju bëj një pyetje. Ne do t'i falshim kur njerëzit që na kanë bërë keq? Apo, le të jemi të ndershëm. Nuk është në natyrën time, asnjëherë. Gjëja e parë që mua më shkon në mend kur diçka më bën keq ndaj meje është ta kmerrem ndaj tij apo ndaj saj. Megjithëse me hirin e Zotit më kujton kush jam dhe çfarë ai ka bërë. Mendoni se si mund Perëndia fal fajtorët?
Vjata e vjetër na paraqet Perëndinë jo vetëm si të drejtë, por edhe si të mëshirshëm dhe të lirshëm. Pra, vjata e vjetër nuk na paraqet Perëndinë thjesht një zbatues mos kopçare, se nuk të dia ditë thjesht do t'i dënoj njerëzit. Kjo është në fakt ideja shumë njerëzve për Perëndinë, sikur pas kemi dy Perëndi, Perëndia e vjatës vjetër është shumë i egër, Perëndia është shumë i zemëruar, kurse vim në vjatën e re disi zbutet. Kemi shumë gabim. Nuk është e vërtetë. Perëndia e vjatës së vjetër është gjithashtu Perëndi i dashurisë. Madje edhe ndaj miqve të tij. Edhe unë vargjëm që lexova pak më sipër 34:6 thotë, ai është i mëshirshëm dhe i dhënshëm, i ngadalshëm në zemërim, i pasur në mirësi dhe në besigëri. Eksodi 34:6. Pra dashuria nuk është diçka thjesht e vjatës së re apo diçka e krishterë, por është diçka biblike, është diçka e vetë Perëndisë. Perëndia vetë është dashuri. Vjata e vjetër në fakt urdhëron dashurinë në shumë vende. Për shembull, atë që Jezusi në fakt e thot në vjatën e re, kur ai vjen, që thot kjo është urdhërimi më i madh. Ky urdhërim më i madh ishte dhënë Izraelit nga Perëndia në vjatën e vjetër Mojsiu. Urdhërimi më i madh ishte duaje Perëndinë tënd me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin, me gjithë forcën tënde dhe me gjithë çka. Eksodi 6:4, do të thonë se kam gabim. Gjithashtu urdhërimi i dytë më i madh që vjen mbas këtij të parë që Jezusi përsëri referohet në vjatën e vjetër, por që në fakt i është dhënë Izraelit në vjatën e vjetër është duaje atë, pra të huajin që jeton mes teje, pra armikun tënd, si vetën tënde, Levitiku 19:34. Edhe modeli i dashurisë, pra si Izraeli duhet kishte dashuri ndaj të tjerëve, ndaj të afërmit të tij që ishte çdo njeri tjetër, ishte modeluar sipas dashurisë së vetë Perëndisë. Në fakt, te ligji për të ri 10:18 dhe 19 thuhet kështu, që ai u siguron drejtësi jetimve dhe të vejave, që do të huajnë dhe jep bukë dhe veshje. Duajini pra të huajnë, sepse edhe ju ishit të huajnë në vendin e Egjiptit. Pra duajini të huajnë ashtu siç desha unë juve. Pastaj me që Perëndia i do armiqtë e tij, njerëzit e tij, pra populli i tij, edhe populli e tij që ne jemi, ne, duhet të duam njësoj si Perëndia vet. Fjalët e urta 24:17 urdhron: kur armiku ju të bie, mos e kuzo. Kur është shtrirë për dhe, për tokë, zemra jote të mos gëzohet. Pra ai thot, kur i ndodh një e keqe atij armiku tënd që ty të ka dashur të keqen tënde, thot mos u gëzo. Mos u gëzo. Do të tregosh dashuri si për veten tënde. Pastaj fjalët e urta 25:21 thotë kështu: në qoftë se armiku yt ka uri, jepi bukë për të ngrënë. Dhe nëse ka etje, jepi ujë për të pirë. Vëllezër motra, Perëndia e vjatës së vjetër është Perëndia edhe e vjatës së re, është Perëndia i dashurisë. Dhe e vërteta është kjo që kur ne konsiderojmë të gjithë pamjen, pra edhe një herë, po rrugëm të shikojmë një pamje të përgjithshme të gjithë vjatës së vjetër. Ne çfarë shikojmë? Në fakt shikojmë durimin e madh të Perëndisë. Dini çfarë? Në fakt pyetja është, ne nuk duhet bëjmë asnjëherë pyetjen pse Perëndia bëri këtë. Pyetja që ne duhet bëjmë është pse Perëndia nuk e bëri këtë. Dhe arsyeja vetëm është që Perëndia është i durueshëm madje edhe me armiqtë e tij, kur ata janë të vendosur të ecin në mosbindje ndaj tij dhe rebelohen ndaj tij, dhe shikojmë neve durimin e tij tepër të madh dhe pa imagjinueshëm. Ai nuk kishte për shembull, edhe një herë le të kujtojmë këtë, ai nuk kishte pse ta lindte njerëzimin të vazhdonte të jetonte mbas zanafillës së tre, mbas Iranit në mëkat. Ai nuk kishte pse ta lejonte kombin Izraelit të vazhdonte në një mosbindje të vazhdueshme për dekada të tërë. Pra një komb kokfort thot për Izraelin. Megjithatë çfarë ne shohim? Shohim hirin e tij, dashurinë e tij, mëshirën e tij, durimin e tij në një shkallë tepër të paimagjinueshme ndaj popullit të tij. Pothuajse duket, domethënë edhe në vetë faktin çfarë ka planifikuar dhe çfarë bën. Edhe të gjithë çfarë ai bën, dhe gjithçka çfarë ka planifikuar është për lavdinë e tij. Të tregoj kush është ai dhe çfarë ai ka bërë. Tani, për të kuptuar vjatën e re që ne nuk do ta shikojmë sot, duhet të kuptojmë premtimin e tij të shpresës. Çfarë shpresë? Edhe një herë, le të kuptojmë dilemën. Le të kuptojmë gjëzën. Le të shikojmë në fakt urtësinë e Perëndisë. Ne kemi folur shumë për përkushtimin e Perëndisë ndaj shenjtërisë së tij dhe dështimin e njerëzve të tij për të jetuar në përputhje me atë çfarë ai kërkon dhe pret prej tyre. Eksodi 34, apo jo? Dhe kemi parë nga ana tjetër premtimin e Perëndisë.
për të dënuar dhe ligj. Perëndia është i shenjtë dhe do ta dënojë fajtorin, thotë Eksodi 34. Në asnjë lloj mënyre Perëndia nuk mund ta lërë fajtorin pa ndëshkuar. Në asnjë lloj mënyre. Problemi është që ne të gjithë jemi fajtor, ne gjithë duhet të ndëshkohemi. Izraeli duhet ndëshkuar, të gjithë duhet të ndëshkuar. Të gjithë kishin shkelur urdhërimet e tij. Por pyetja është, çfarë shpresë mund të kemi? Çfarë shpresë ka për mëkatarët? Shpresa e Izraelit nuk ishte në historinë e tyre. Historia e djatës së vjetër edhe një herë provon që edhe provon atyre dhe ne provon neve, në fakt që dështuan nga ana morale dhe nga ana shpirtërore. Dështoi Izraelin në një mënyrë tepër të keqe, si kom. As nuk është shpresa në fund fare në sistemin e flijimit të tyre. Sistemi i flijimit që Perëndia u dha në asnjë lloj mënyre nuk sillte shpëtim për ta. Cila ishte shpresa? Psalmisti për shembull, Psalmi 46, thotë ti nuk kënaqesh as me flijime, as me oferta, por paktën në diçka më thelbësore. Atëherë edhe një vëllezër motra, si mundet një Perëndi i shenjtë të fal ligësinë në të njëjtën kohë të dënojë fajtorin? Pra edhe një dilemë. Perëndia është edhe Perëndi i drejtë, edhe i shenjtë, por edhe i mëshirshëm. Pra si mund të jetë Perëndia i shenjtë dhe i drejtë të ndërshkojë mëkatarin, por njëkohësisht si mund ta falë mëkatarin? Të jap atij falje mëkatit, pra si mund bëhet kjo gjë? Pra kjo është dilema, kjo është gjëza e djatës së vjetër. Pra nëse përgjigjja në fakt nuk gjendet as tek njerëzit e Perëndisë në djatën e vjetër, as në historinë e tyre. Përgjigjja gjendet tek vetë Perëndia dhe te premtimet e tij që ai ka bërë pikërisht në djatën e vjetër dhe që përmbushën në djatën e re. Kështu që duhet të kuptojmë që gjithë çfarë Perëndia premton për shpëtim përmbushet në personin që ai ka premtuar që do të sjellë shpëtim. Dhe ky person që ne dim është kush është. Pra dhe njerë, duhet të derdhë gjaku në mënyrë që të shuhet zemërimi i Perëndisë, të kënaqet zemërimi i Perëndisë. Perëndia është kundër mëkatit. Perëndia nuk e sheh dot kur as edhe një sekond mëkatin. Mëkati është i neveritshëm për Perëndinë bashkë me mëkatarin. Se ka disa njerëz që thonë Perëndia urren mëkatin dhe e do mëkatarin. S'është e vërtetë. Perëndia mëkatet nuk janë ndarë nga mëkatarët. Drejtësia kërkon edhe një herë që duhet paguar faj. Personi duhet të shlyejë fajin e tij. Është shkelur drejtësia e tij. Nuk ka rrugë tjetër. Po si mundet? Pra ose ai duhet paguaj, ose duhet një zëvendësues i pafajshëm në emër të palës fajtore. Edhe duhet një farë lidhje midis fajtorit dhe atij që ofron të bëhet zëvendësues për fajtorin. Ku mund gjendet ku dhe si mund gjendet një zëvendësues i përsosur? Në fakt, burimet e shekullit të parë sugjerojnë që shpresa mesianike dhe pritshmëria ishin tepër të mëdha në kohën e lindjes së Jezusit. Në fakt nuk diskutoi nëse do të vijë Mesia apo jo, diskutoi kur do të vinte Mesia. Pra, djata e vjetër është mbushur me premtime të ardhjes së një personi. Njerëzit pritën për atë profet të madh që Mojsiu flet tek ligji për lirir 18, 15, 18. Ato po prisnin për atë mbretin e madh që do ishte pasardhës i Davidit që do të restauronte mbretërinë e Izraelit. Dhe gjithashtu po prisnin për birin e njeriu që do të vinte nga Ret, që flet libri i Danielit. Ata pritën pra për mbretin dhe mbas edhe shërbëtorin për cilën flet Isaia 53. Pra për kë pritën? Pritën për ardhjen e birit njeriu që vjen nga Ret. Në 17. Dhe këtu është zgjidhja e përgjigjes së dilemës apo të gjëjës së djatës së vjetër. Dhe kjo na sjell neve te djata e re, që në fakt nuk do ta shikojmë sot. Por në djatën e re shikojmë një person. Kur hapet djata e re, atë shfaqet me Jezu Krishtin, i cili është personi i vetëm në cilën çdo gjë që flet djata e vjetër, qoftë nga historia e tij, qoftë nga flijimet e tij, qoftë nga profecitë e tij, qoftë nga çdo gjë, shikonte drejt një personi të vetëm, priste një personi vetëm, ardhja e përsosurit të Perëndisë, zgjedhurit të vetëm, birit të Perëndisë, Perëndis vet, personi të dytë të Trinitetit, për të ardhur në botë, për të shlyer dënimin për mëkatet tona dhe për të vënë në vend drejtësinë e Perëndisë,
për të restauruar njeriu në një marrëdhënie me krijuesin e tij dhe për të restauruar botën në krijimin fillestar, të cilën Perëndia e krijoi botën. Dhe që ta shikojmë javën tjetër. Pra mesazhi i Vjetës së Vjetër në fakt përmban 3 gjëra kryesore. Personi që përmbush të gjithë premtimet e Vjetës së Vjetër, na flet neve për beslidhjen e re, pra atë çfarë bën Jezusi për të na kthyer neve në një marrëdhënie të vërtetë, dashurie me Perëndinë dhe pastaj në restaurimin e plotë të gjithë universit, të gjithë botës ndaj Perëndisë, për lavdinë e Perëndisë, ku në botë kthehet Jezu Krishti dhe bashkë me bitë e Perëndisë dhe ne vim bashkë me të në një mbretëri 1000 vjeçare dhe pas një mbretërisë 1000 vjeçare në përjetësi duke mbretëruar bashkë me Krishtin. Dhe gjitha këto janë përmbushur nga Jezu Krishti. Unë po shpresoj që ne mund të shikoni në fakt edhe dhjatën e re, por nuk do të shikojmë javën tjetër, do të mbledhim atë çfarë mban dhjata e re bashkë me mesazhin tërësor të Vjetës së Vjetër, por kjo na drejton neve tek fundi, që para se të shkojmë te larg e Zotit. Vëllezër motra, kjo është fjala e Perëndisë që është shkruar për ne, në mënyrë që përmes saj ne të njohim Perëndinë, premtimet e tij, që ai na ka dhënë dhe premtimet që ai ka mbajtur, që ne përmes Krishtit ne ta njohim atë, të kemi besim për atë dhe të jetojmë për Perëndinë dhe për lavdinë e tij.